Të nderuar shikues, mirëmbrëma, po fillojmë edicionin qendror të lajmeve këtu në të shtatë. Edicionin e fillojmë me një problem që po e hasin turistë shumë në Prishtinë, numri të cilëve është në rritje, sidomos tani në sezonin e verës. Ata po kanë vështirësi për informacione rreth funksionimit të trafikut urban, për shka nëpër stacione ende nuk janë orare dhe hartat. Megjithatë, komuna po zotohet se këtij problemi do t'i bëjnë zgjidhje së shpejti. Numri i turistëve të huaj çdo vit sa vjen e shtohet në Kosovë. Kryeqyteti mbetet kryesisht destinacioni i tyre i parë. Ecja në këmbë ose përdorimi i taksive private është zgjidhja që kanë kur duan të kalojnë nga një anë e qytetit në tjetrën. Kjo pasi ata po gjejnë vështirësi në përdorimin e transportit publik. Për aplikacionin e trafikut urban nuk janë në dieni e në stacione, nuk shohin tjetër veç reklamave. Po ecim shumicën e kohës, e kemi gjetur transportin publik pak të vështirë për të përdorur, prandaj po ecim. Nuk e kam përdorur akoma, po eci, nuk më kanë rënë në sy stacionet dhe autobuset, kështu që po eci. Morëm autobusin për të ardhur në qendër nga aeroporti. Kur dolëm vetëm e pam autobusin dhe hipëm, ndërsa tani jo nuk po e përdorim. Njëjtë as dikush tjetër nuk është e informuar për autobuset lokal. Unë kisha pas shef me përdor autobusat, po nuk di as ku pritet autobusi, as qysh përdoret. Turistët problemi nuk po e gjejnë vetëm në Prishtinë. Shkuam në pej nga Prishtina dhe nuk dinim orare, duhet të pyesnim njerëzit për të na ndihmuar. Kur deshëm të kthehemi përsëri në Prishtinë, e përdorëm mënyrën e njëjtë, madje njëri na tha se autobusi sapo është nisur, vetëm prit këtu për tjetrën dhe ashtu bëm. Por nga komuna e Prishtinës thonë se kanë planifikuar projekte që lidhen me turistët. Do të kemi mundësi që të promovojmë edhe pjesën e aplikacionit të trafikut urban, por gjithsesi ne kemi parapar buxhetin e nevojshëm për ndërtuar edhe sinjalistikën edhe për ndërtuar qendrat e vizitorëve të turistëve në këtë rast në kryeqytet. Në vitin 2025, numri i vizitorëve në Kosovë ishte mbi 700.000, prej tyre 39.3% ishin vendorë dhe 60.7% të huaj. E të huaj e vendor pas temperaturave të larta ditëve të fundit po frekuentojnë goxha shumë pishinën e Gërmisë. Numri i tyre është në rritje, siç thonë përgjegjësit e kësaj pishine. Kjo po vjen edhe si rezultati i investimeve dhe risive që janë bërë aty së fundi. Temperaturat e larta të fundjavës kanë bërë që qindrat qytetarë t'i drejtohen pishinës së Gërmisë për të gjetur freski. Që nga orët e paradites, pishina është mbushur me vizitorë të gjitha moshave, ndërsa zhurma, ujet e atmosfera verore kanë pushtuar vendin. Krahas fluksit të madh të qytetarëve, këtë sezon pishina ka sjellë edhe disa risi dhe investime të reja për vizitorët. Këtë vit kemi risi të shumta si në gastronomi, po ashtu kemi sjellë edhe një lodër për fëmijë, një lodër të ujit ku ka sjellë mjaft atraksion pishinën e Gërmisë. Kemi edhe operatorët të cilët po operojnë në pishinë si pas Safas Tapiza Kras. E përveç se në këtë pjesë, investime janë bërë edhe në infrastrukturë. Këtë vit ka pasur renovime si në toaletet e pishinës, në tushat e jashtëm, po ashtu kemi renovuar dhe kemi lyer edhe pjesën e brendshme të pishinës. Për sigurinë e vizitorëve kujdesen shpëtimtarët e licencuar dhe ekipi i ndihmës së parë, ndërsa cilësia e ujit monitorohet çdo ditë. Monitorimi i cilësisë së ujit bëhet çdo ditë nga biologja e ndërmarrjes, e cila vjen para hapjes së pishinës, çdo ditë i kryen analizat e nevojshme dhe bën trajtimin e ujit. Sikurse viteve të kaluara, interesimi i njerëzve vazhdon të mbetet shumë i lartë e çmimet kanë mbetur të pandryshueshme tash e 3 vite. Çmimet janë, siç kanë qenë edhe vitet e kaluara, janë çmime të njëjta. Është gjatë javës i kemi 4 euro për të rritur dhe 2 euro për fëmijë, ndërsa në vikend është 5 euro për të rritur dhe 2 euro për fëmijë. Në mas orës 16 i kemi 2 euro për të rritur dhe 1 euro për fëmijë, po ashtu pensionistët janë të liruar nga pagesa. Në këtë pikë rekreacionin të kryeqytetit, investimet të reja pritet të ketë edhe në vazhdim. Jo për protest, po për kremtimin e përveçshëm që i bëjnë festës quajtur Vidovdan. Qindra serb shkuan sot në Gazimestan në vend grumbullimin e zakonshëm. E siç ndodh zakonisht aty, ndonse organizimi shkoi qetë për shkak të provokimeve nacionaliste, disa prej pjesëmarrësve përfunduan në polici.
Manastiri në Graçanic e keshen pikë grumbullimi. Serb të shumt këtë diell erdhën në këtë institucion fetar për të vazhduar më pas rrugën drejt Gazimestanit. Aty si çdo vit më 28 qershor, ata festojnë Vidovdanin. Festë kjo që rëndom nuk ka lënë pa provokime e incidente. Policia e Kosovës kishte shtuar numrin e zyrtarëve për të ruajtur rendin dhe qetësinë e për të ndaluar mbajtjen e flamujve të ndryshëm, banerëve apo simboleve që paraqesin dhe nxisin urrëtie. Për këtë arsye, secili i nënshtrohej kontrollit policor. Megjithatë, derisa serbët po mblidheshin në manifestimin kryesor, u shpranë të kënaqur me organizimin. Organizimi shumë i mirë, prandaj le të jemi të gjithë të duruar dhe gjithçka do të vijë në vendin e vet për mirë. Sa më përket mua personalisht, gjithçka është në rregull. Ne ishim edhe në Deçan, ishim edhe në Graçanic. Më pas kaluam kohë së bashku, të gjithë na pritën shumë mirë. Kjo është një ditë e shenjtë për ne, serbët, kam urdhër të përulen para heronjve tonë që ranë ose u vranë në betejën e Kosovës. Këngët e lutjes fetare nuk munguan. Madje nuk harruan të shprehen as qëllimet politike të mbështjellura me diskurs fetar. Ja pra në manastirin e Deçanit, ku kur më parë nuk ka pasur kaq shumë pelegrin dhe besimtar që marrin kungimin. Kur më parë nuk ka pasur kaq shumë antar të bashkësisë sonë të Bestlidhjes. Ku janë themelet e Jeruzalemit qiellor këtu? Ato janë në vendin ton burimor, në patriarkanën e Pejës, sepse mbretëria qiellore e përkthyer në gjuhën serbe quhet Patriarkana e Pejës. Ani pse festa shkoi qetë, në përfundim të saj, disa persona u arrestuan për shkak të provokimeve me këngë nacionaliste dhe pasi nuk ju bindën urdhrave të policisë. Vitin e kaluar, u arrestuan 17 persona, njëri prej të cilëve ishte edhe i armatosur. E pak më parë, policia e Kosovës ka njoftuar se gjatë manifestimit të mbajtur të dielën me rastin e Vidovdanit kanë arrestuar 37 persona. Ata janë shoqëruar në stacion policor për intervistim, pasi sipas policisë kanë provokuar pjesëmarrësit me thirrje provokuese që përmbanin elemente të nxitjes së urrëties në kundërshtim me dispozitat ligjore. Po ashtu një person është gjobitur për prishje të rendit dhe qetësisë publike. Sipas policisë së Kosovës, të gjitha veprimet janë zhvilluar në koordinim me organet e drejtësisë. Pas intervistimit, 37 personat janë proceduar në gjykatë dhe janë në pritje të vendimit gjyqësor. Ndërkaq policia e Kosovës tashmë përmes një sistemi të ri, po e ka më të lehtë sistemin e identifikimit automatik të shkeljeve, veçanërisht në trafik, çka sipas tyre përveç se u ka lehtësuar punën, edhe ka ndikuar në uljen e numrit të kundërvajtjeve. Tani e tutje nuk është më e nevojshme që çdo kundërvajtje në trafik të evidentohet nga një zyrtar policor. Në shumë rrugë të kryeqytetit, këtë punë tashmë e kryejnë kamerat inteligjente. Tani e tutje, kamerat e bojnë vetë identifikimin e kundërvajtjes që e kryejnë vozicit, këtë rast përflas për kundërvajtjet dhe mbarvajtjen e komunikacionit, me automatizëm bëhet evidentimi i kundërvajtjes, ruajtja në sistemin e policisë dhe pastaj ne hapim ato, e shohim folderin dhe me automatizëm del fotografia dhe dhënat e vozicit. Pastaj ato dhëna merren dhe njoftohet vozici përmes metodave të ndryshme si përmes telefonit apo edhe postës së Kosovës. Nga policia e Kosovës thonë se teknologjia e re u ka lehtësuar dukshëm punën zyrtarëve dhe njëkohësisht ka ndikuar që gjithnjë më shumë drejtues të respektojnë rregullat e komunikacionit. Megjithatë, për ata që vazhdojnë të shkelin ato, sistemi nuk bën përjashtime. Ka lehtësuar punën shumë, njëkohësisht vrejet një rëmje e kundërvajtjeve. Në këtë rast i falenderoj edhe vozicit që me të vërtetë janë të kulturuar dhe po e kuptojnë, mund të them se shumica e tyre, por edhe një pjesë e vogël e tyre që nuk na kuptojnë apo nuk dojmë e kuptojnë, por ato jemi na, do të shqiptojmë më gjoba. Për momentin në kryeqytet janë funksionale rreth 165 kamera, ndërsa projekti vazhdon të zgjerohet. E kundërvajtjet evidentohen më së shumti në hyrje-daljet e Prishtinës. Janë kyçet në kryeqytet, hyrje dhe daljet, sidomos kur është koha mëngjesit, kur njerëzit vinë për punë dhe pas dite kur shkojnë. Atëherë mund të them se ka një ngarkesë më të madhe dhe ka individ që dojnë me shfrytëzu situata dhe mundësitë me kalu ashtu para me krijuan, pastaj kolona se një kundërvajtje ta keni parasysh sa do e vogël shkakton pasoje, shkakton kolona mbrapa. Me shtimin e kamerave dhe automatizmin e procesit, policia synon mbikëqyrje më efikase të trafikut, më shumë respektim të rregullave dhe më pak kundërvajtje në rrugë.
E policia sot ka njoftuar se një person ka vdekur si pasojë një aksident trafiku në Gjakov. Sipas dhënësës së policisë në rajonin e Gjakovës Vlera Krasniqi, një vetur dhe një motociklet janë aksidentuar në orët e para të mëngjesit të së dielës. Mbrëm rreth orës 2 në rrugën Tirana në Gjakov ka ndodhur një aksident trafiku në cilin janë përfshirë një vetur dhe një motociklet. Si pasojë e këtij aksidenti, drejtuesi i motocikletës ka pësuar lëndime të rënda trupore dhe nuk ka mundur të mbijetoj plagëve të marra. Në koordinim të plot me prokurorin e shtetit, trupi pa jetë i viktimës është dërguar për ekzaminim mjekoligjor. Ndërkaq ndaj drejtuesit të veturës është caktuar masa e ndalimit policor prej 48 orësh për procedurat të mëtejshme hetimore, thuhet në njoftim. Kurse 7 persona janë lënduar si pasojë një aksidenti mes 3 veturave që ndodhi sot në magjistralen Gjakov-Prizren, përkatësisht në fshatin Rogov. Zëdhënësja e policisë për rajonin e Gjakovës Vlera Krasniqi bëri të ditur se të lënduarit kanë marrë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Sot rreth orës 10:40 kemi pranuar informatën për një aksident trafiku që ka ndodhur në magjistralen Gjakov-Prizren në fshatin Rogov. Në këtë aksident janë përfshirë 3 automjete dhe si pasojë e përplasjes 7 persona kanë pësuar lëndime trupore dhe të njëjtit kanë marrë menjëherë trajtimin e nevojshëm mjekësor. Njësia rajonale e trafikut rrugor ka dalë në vend ngjarje dhe është duke ndërmarrë të gjitha veprimet hetimore dhe operative për të sqaruar plotësisht rrethanat dhe shkaqet e aksidentit, tha ajo. Krasniqi tha se njësia rajonale e trafikut rrugor ka dalë menjëherë në vendin e ngjarjes dhe po ndërmerr veprimet e nevojshme hetimore për të sqaruar rrethanat dhe shkaqet e këtij aksidenti. E për një institucion drejtësie që ndodhet në Europë, gjykatën speciale në Hag, më sakt pretendimet e saj se të paraburgosurve, pra krerëve të UÇK-s që mundësuan vizita në Kosovë për arsye humanitare, ka pasur reagim nga kryetari i OVL UÇK-s Hysni Kusati. Ai tha se këto pretendime nuk qëndrojnë, pasi disa prej tyre nuk u lejuan të marrin pjesë në ceremoni varrimit të familjarëve. Ndjekim deklaratën. Institucioni është bërë kërkesa që të lirohet presidenti me po bovën pak para se me vdek. Nuk e di që shmë da që në mënyrë humanitarë kur so lutja, për shqip po fletë, so lutja, so kërkesa është bërë për lirimin e zotit tha që të vjenë, momentin mund të shë bovën, edhe baci e gjimëtës, në tjetë më dokët, pasi ka shku presidenti këthejet në Hag, so një orë, 2 e ka po, edhe në spital s'ka nejtë as 1 orë, 2, po ka nejtë shumë pak, edhe e ka po, tani më vërim sa kanë dy marrë heqë. Ta shmi humanitarë, së më një marrë më vërim mu, apo presidentin, apo tjetërin, nësimi se kanë ju marrë heqë, asë vërim asë heqë. Kjo është e vërtet, heqë, se kanë ju. Tash, nësë mëna me thonë që jenë mjë humanitarë, kus ta kanë marrë më vërime, mi vërus pak të një grushdhemi a gjuhë Siprit, amanetin e fundi me kry me babën, me antojnë e familjës, kurse që është antojnë e familjës, unë shtu së mujtë të quj, ata mund të quj që është donë, po cenzura ka posë të presidenti, të tjerët, unë ka marrë thash, ka në ordhe të tjerët, ka një ju, po nuk është e mirë, me thonë valla humanitarë, mas 2 ditë që ka vdek, prindin e kemi marrë në vizit, familje. Të ndëruar shikues, kjo është editorat që kishim përgatitur për këtë edicion të lajmeve. Unë ju falenderoj që na ndoqët nga unë Fortesa, natën e mirë dhe mirëmbëjtje.